Dije o e budher, sa Allahu i lartësuar e i madhëruar e ka bërë ehli bejtin në umetin tim, si anija e Nuhut, ai që hipën në të, shpëton, dhe ai që kundërshton atë, mbytet. E ka bërë ehli bejtin si porta El Hitatu të bijtë e Izraelit. Kush hyn nga ajo portë, është i sigurt.